Pas një mua i pushim, gjysori do të risje dhe njëherë gjykimin e qështjeve të nëzeta, ku të pandeur janë funksionar e ishë funksionar të vendit. Më nëndë shtator, gjykata e posaq e apelit, pritë të shpal vendimin për ishë prokurorin e përgjithshëm, Adriati Klala, i cili akuzohet për fshihet të pasurisë. Për lalën spa ka kërkuar 1.4 vite burg dhe për për 5 vite nga të gjitha funksionet publike. Në 28 shtator pritet të shqyrtohet edhe dosja ish ministrit të brendshëm Saimir Tahiri, i cili dërgoj qështjen e ti në gjykatën e lartë. Tahiri ka kundështuar vendimin e gjykatës së posaqme të apelit për i gjykim nga e para, ish ministri i brendshëm, është dënuar për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Në shkallën e parë ndaj ish ministrit, prokuroria kërkoi dënim me 12 vite burg për trafik droge dhe pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal. Mirpo në shtator të vitit 2019, kur u shpall vendimi, gjykata e dënoi me 5 vite burg për shpërdorim detyre, dënim që u konvertua në 3 vite e 4 muaj shërbim prove. Me interes pritet edhe rifillimi i punës së gjykatës kushtetuese, e cila do të shqyrtojë çështjet të rëndësishme, si shkarki kimi presidentit Meta